shumë për akt akuzën e ngritur një ditë më parë nga Prokuroria Speciale, reagimin e Bashkimit Evropian kam në lidhje të drejtë për drejtë nga Prishtina, zotin Selam Shkodra. Zotin Shkodra, përshëndetje, mirë se vini në A2CNN. Përshëndetje për juve, Bruna, dhe shikues të juaj. Akt akuzë ndaj 45 personave të cilët organizuan sulmin terrorist 24 shtatorit në Banjsk të vitit të kaluar me protagonistin kryesor Milan Radojçiç. Megjithatë, në konferencën për shtyp të një dite më parë të prokurorit zoti Hoxha, zoti Shkodra ndjes, nuk u përmend as përfshirja e mundshme e Serbisë, gjë që është theksuar vazhdimisht nga autoritetet e Kosovës gjatë kësaj periudhe. Pse? Po, ç'është e vërteta, në konferencën për shtyp të prokurorisë speciale në krye me prokurorin zotin Blerem Jusufaj dhe me prokurorin e çështës zotin Naima Bazin, nuk u potencu përfshirja e shtetit serb në akt akuz, nuk u potencu gjatë konferencës, mirë po në pikat e akt akuzës është fare e qartë, do të thotë që veprimet e këtij grupi paraushtarak që ka kryer sulm agresionin ndaj Republikës së Kosovës, prokuroria e përshkruan domethënën edhe shtetin serb të implikuar në këtë veprimtari. Si për shembull, thotë se me DNA-n e shtetit serb dhe me mbështetjen e tij, të njëjtit grupi është ofruar lokacioni, i është ofruar logjistikë dhe i janë ofruar financa, si dhe një pjesë e madhe e armatimit i cili është konfiskuar në sulmin e vitit të kaluar, ka dëshmi të mjaftueshme se ka qenë armatim e inventarit të armatës serbe. Andaj lënë të kuptohet në mbrëmësinë e këtë akuzës që prokuroria e vendit e bën përgjegjëse edhe Serbinë përveç këtyre personave që janë me emra të përveshëm. Pra, kemi të bëjmë me një agresion shtetror nga ana e Serbisë dhe jo vetëm një agresion nga një grup kriminal me në krye Milan Radojçiç. Po pikat e këtë akuzës flasin për veprat penale si vijim terrorizëm, pika 2 kundër rendit kushtetus dhe sigurisë Kosovës, shpërlarje parash dhe financimit terrorizmit. Si që dihet në opinionin ndërkombëtar, dihet që ka edhe shtete që mështesin apo sponsorizojnë terrorin. Në rastin konkret, marë parasysh për mbajtjen e akt akuzës dhe përshkrimin e veprimeve që ka bërë shteti serb të ndërlidha me grupin konkret, lënd kuptohet që njëti ka mbështet, sponsorizu dhe ka letësu veprimtarin terroriste të këti grupi. Lidhur me këtë sulm me ngjarjen e Banjskës, a mund të ketë bashkëpunim me drejtësinë serbe, zoti Shkodra? Prokuroria speciale e vendit e bane të qartë, se ka pas një numër të vende me të cilat ka bashkëpunu, dhe është të ndu që të bashkëpunohet dhe në përmjet misionit e Ulexit në Kosovë, misionit bashkimit Evropian, me qëllim që shteti serb të ndihmojë procesin, por e njëta ka refuzu deri në këtë ku. Vlen të përmendës se kjo akt akuzë përfshin në detaje veprimet një pas njëshme që kanë ndërmarë kë grupë para ushtarak, që para shumë mujve që të kryhet sulmi dhe dere në natën finale që ka rezultu me marrën e jetës një pjestarit të policisë së vendit, e ku qëllimi i këti grupi dhe vërmëtarisë e këti grupi ka qenë aneksimi i pjesës teritorit të një pjesë të teritorit Kosovës, respektivisht pjesë të Severijit Kosovës, në përmjet akteve të dhënshme për të bashkangjit Republikës së Serbisë.